a do të ketë masat të përforsuara ose kufizim të levizis e qëtareve, përgatësisht si që përflitet orë policare. Ministri Shënësiz Venko Filipqe para lajmëroj se në seancë qeveritare do të bisedohet për propozimin që ka përgatitur Komisioni për së mundje infektive. Masat do të jenë më të ashpra, tuke pasur parasysh se edhe për kundër apelit e qeveris, që e nuk i respektojnë të njëjtë atë thaj. Disa masa më rigoroze tashmë si propozim janë paracitur në qeveri. Do t'i i diskutojmë këtë pas dite. Êshtë i dukshë mos respektimi i masave. Êshtë i dukshë më numri i masi qitetarve që nuk i marin serëzisht këta apele dhe porosi kështu që kemi përgjegjësi që këta masat të jashpërsojmë. Për gjenjën e qëtarëve të maqënis që janë blokuar në vendet e huaja, Ministri punëve të jashme Nikola Dimitrov tha se do të organizohen fluturime humanitare që të kthejë në vendlingje. Gjithsej, janë paracitur rrëth 2300 qëtarë, kryesisht në vendet evropiane, por pas këthimit të tyre do të vendose në karantinë por një grup i qytetarëve që kanë ngjecur në Stamboll, Turqi, refuzojnë të kthehen me fluturimin e organizuar, pasi që është thënë se karantina është e paqetërsueshme. Vlada të odluqi si Qeveria ka vendosër që të gjithë qytetarët që do të, të vinë në grupe më të mëdha me fluturim me humanitare do të jenë në karantin të patjetërsueshme shtetërore me kozgjatje minimale prej 15 ditëve, që në të njëtën ko përveç interesi shtetëror që të ndimojt këtyre qytetarvi që të vinë në shtëpi dhe të mbrojt edhe interesi tjetër shtetëror dhe shëndeti populsis që tash më ndodhet në vend. Për mos respektimin e masave, edhe Ministri për Punë të Brençme Nace Culev parlamrojë se do të kërkojnë dimë gjatë javës së kaluar si pas të dhënave të prokuris publike janë shqiptuar 12 dënime në lartësi për 27.000 erove nërsa kërkohet që të shqipton edhe 37 dënime tjera. Mësë shumë të shkelje ka nga qëtarët që nuk i respektojnë detyrimet për izolim edhe në atë 33 raste, nërsa 4 kanë të bëjnë me pronartë të restoraneve dhe kafeneve që edhe për kundër ndalesës kanë vazhduar të punojnë.